الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندريمت متسين شير تا يتاكون الله جل شانه أتو فلندريم ذا وتم غاين ديه مذفالي كركوين فلندريم الله جل شانه چنا بري مسلمان فلندريم الله جل شانه چنا بري بيستار تا أميت تا محمد عليه الصلاة والسلام Falenderojm Allahun xhelleshanuhu që krijoi errësirën që drita të ketë kuptim. E falenderojm Allahun xhelleshanuhu që krijoi thatësinë që shiu të ketë kuptim. E falenderojm Allahun xhelleshanuhu që krijoi sëmundjen që shëndetit të ketë kuptim. Salavatet dhe selamet për shëndetit e përzemërta ja dërgojm fytyrës së ndriçme, shëruesit të zemrave tona, ndriçuesit të syve ton, Muhamedit alayhi salatu vesselam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të ndeshëm vëllezër, kur të flasësh për Muhamedit alayhi salatu vesselam, njeriu gjendet para një oqeani të madh ndodhish dhe mesazhesh, e në veçanti kur të flasësh për humanizmin, për dashurinë, për njerëzorën, ku pejgamberi alayhi salatu vesselam e mishroi komplet misionin e tij në dashuri për njeriu dhe për njerëzimin në përgjithësi. Sot bota në përgjithësi, nëse neve ndalemi dhe shohim se të rit ose publiku kanë problematikën e asaj se çfarë të hap nga gazetat dhe revistat ose portalet e ndryshme, kur në çdo vend do të lexojnë nga kronika e zezë, nga ndodhitë e ndryshme në përbot ku cenohet dinjiteti, nderi dhe krenaria njerëzore, kur pejgamberi alayhi salatu vesselam erdhi që njerëzit mos ta cenojnë dinjitetin dhe krenarinë njerëzore. Erdhi që ta lartësoj njeriun, erdhi që t'jep vlerë dhe dinjitet faktorit njeri. Pejgamberi alayhi salatu vesselam me gjithë misionin e tij e përshtati komplet për njeriun, që ta ngrit, lartësoj njeriun, ta largoj nga adhurimi i zotrave, nga adhurimi i njerëzve, në adhurimin e Allahut, nga ngushtica e kësaj dynjaje në gjërsinë e ahiretit dhe mirësitë e saj, nga padrejtësitë e feve dhe beshtytnitë e ndryshme të cilët i kishin njerëzit në drejtsinë e fesë islame dhe në lidhshmërinë e njeriut me krijuesin e gjithësisë. Nëse neve hedhim një shikim të pakët historisë së pejgamberit alayhi salatu vesselam dhe jetë shkrimit të tij, kush e di sa pak të lexosh dhe jo duke u futur në profecinë e tij, por para ardhjes së profecisë pejgamberi alayhi salatu vesselam, humanizmin e tij, dashurinë për njeriu, dashurinë për njerëzorën e kishte pjesë të personalitetit të tij. Ai mirështe me këtë çështje, e bënte këtë, i donte njerëzit, kontribonte për njerëzit edhe para se t'i vijë profecia. Ai ishte pjesë që në moshën 20 vjeçare ishte pjesë e asaj aleancës së njerëzve të mirë, në një aleancë ku takoheshin paria e Mekës për t'u dhënë të drejtat e njerëzve të shtypur, për të qenë në kujdesin e njerëzve të shtypur. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ishte si 20 vjeçar ku mori pjesë në këtë aleancë dhe kret kjo si merit e sjelljes së tij, e dashurisë së tij për njerëzit. Dhe nga jo që njerëzit e shihnin këtë, banorët e Mekës para ardhjes së profecisë ja kishin ndëruar dhe emrin, nga cilësitë e larta dhe pozitivitetin të cilën ai kishte si personalitet, nga dashuria që kishte për njerëzit, nga mirësia që kishte për njerëzit. Pejgamberi alayhi salatu vesselam pas ardhjes së profecisë u bojkotua nga shumë aktivitete të cilat ndodhin në Mekë. Ai përsëri krahas krejt këtyre bojkotit, krahas krejt asaj padrejtësie që ja bënin, krahas krejt asaj shtypje që ja bënin pabesimtarët e Mekës, pejgamberi alayhi salatu vesselam thoshte: "Nëse më ftojnë në aleancën e njerëzve të mirë, në atë hilful fudulin, unë do të marr përsëri pjesë, por arsyeja se është në të mirën e njerëzve të shtypur." E gjithë historia e pejgamberit alayhi salatu vesselam lidhet me atë se ai ishte në dobi të njerëzve dhe në duke ju dhënë shpresë të gjithë atyre të cilët ishin të shtypur. Ishte pejgamberi alayhi salatu vesselam ai cili e ngushëllonte gruan e vet, ishte pejgamberi alayhi salatu vesselam i cili trokiste në dyert të atyre të cilët të gjithë u kishin kthyer shpinën. Ishte pejgamberi alayhi salatu vesselam i cili ndihmonte udhëtarët, ndihmonte jetimin, ndihmonte njerëzit e varfër. Ishte pejgamberi alayhi salatu vesselam i cili faktorit njeri i dha shpresë ose i dha të kuptuarit se si duhet të jetë njeriu. Sot bota më së shumti ka nevojë për një personalitet i cili këtë misionin e vet do ta vendojë në shërbim të njeriu dhe njerëzorës, në shërbim në dobi të njerëzimit. Për arsye se sot ne kemi
ndodhi nga më të ndryshme si Halebi i cili po ndodh në këta ditët e fundit, po shohim se shumë pak nga njerëzit në botë, të pak ata të cilët kanë influencë dhe ndikim, ata të cilët mund të bëjnë ndryshime, të interesohen për të ndryshuar diçka se çfarë po ndodh atje. Edhe bota sot ka mungesë e një modeli. Allahu xhalleshanu muslimanëve, besimtarëve në Kur'an, ju tha se ju keni te pejgamberi atë modelin më të mirë. Por si çdo çështje, çdo një dimension i jetës së pejgamberit alayhi salatu vesselam që mund të studiohet, do të shihet se në çdo një dimension jetësor pejgamberi alayhi salatu vesselam kulmonte me ndjenjën e lartë dhe dashurinë për njeriu. Edhe njerëzit të cilët i bënin padrejtësi, e keni ndodhinë luftës së Uhudit, e keni rastin në Taif, edhe shumë raste tjera, kur ai ngrinte duart lart dhe thoshte o Zot, fali popullin tim nga sa ata nuk e dinë. Njeriu i bënte padrejtësi kurse ki bënte dua për atë nga aspekti se ai nuk e dinte, o Zot, fali se ai nuk e di. Kurse dikush tjetër do thoshte o Zot, dënoj për arsye se ata po na bëjnë padrejtësi, po na shtypin, po na sulmojnë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam çdo një hap të cilin e bënte në jetën e vet e bënte duke u kujdesur për njeriu, nuk i kalonte asnjë pikë, asnjë çështje pa e vërejtur. Saqë sahabët njëherë kishte ndruar jetë një grua e cila mirështe me pastrimin e xhamisë. Ummu Mihje, nëna e Mihjenit, ajo mirështe me mirëmbajtjen dhe pastrimin e xhamisë, dhe sahabëve nuk ua kishte marrur mendja se në vëmendjen e pejgamberit alayhis salam qëndronte edhe një grua plak, një robresh e cila pastronte xhamin, e cila nuk posedonte asnjë status social në shoqëri. Por të nesër më kurët pejgamberi alayhis salam vërejti se ajo mungonte në xhami dhe i pyeti sahabët, ta ku është Ummu Mihje? Tha, i dërguari i Allahut, ajo ndroi jetë mbrëm dhe neve atë vorosëm dhe nuk të thirrëm ti, nga aspekti se nuk dëshëm të ta prishim gjumin për arsye se nuk ishte ndonjë personalitet i lartë dhe me nam në shoqëri. Tha, si nuk më keni ftuar për një njeri i cili është kujdese për xhamin dhe për mirëmbajtjen e xhamisë? Ata nuk e dinin se edhe ajo kishte atë pozitë të lartë te pejgamberi alayhi salatu wasalam, kurse pejgamberi sa nga ana tjetër kishte dashurinë për njeriu dhe dashurinë për edhe më të madhe për ata njerëz të cilët ishin të lidhur për Allahun xhalleshanuhu. Dhe shkoj, tha, më tregoni ku e ka varrin, shkoj te varri i saj dhe ja fali namazin e xhenazës. Ky model duhet të mishrohet në trupin e njeriu, në trupin e besimtarit. Pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk fliste shumë, nga se veprat e tij ishin ata të cilët flisnin. Dhe sot ne kemi mungesën e një modeli, një personaliteti i cili flet me vepra. Pra pejgamberi alayhi salam do të mbetet shembulltyra e pash është njeriu më i mirë që ka shkelur mbi fytyrën e tokës dhe njeriu i vetëm, krijesa vetëm e Allahut xhaleshanu, i cili gjithmonë do të ketë nevojë të përcillet, të ndjeket nga njerëzit, për arsye se është modeli më i përsosur, për arsye se Allahu xhaleshanu vetëm atë ka kërkuar që ne ta ndjekim dhe ta përcjellim çdo, dhe çdo kush që tregon se e don Allahun dhe don pejgamberin Allahu xhaleshanu në dashurinë të cilën njeriu dëshiron ta demonstrojë ndaj Allahut xhaleshanu, Allahu xhaleshanu ka treguar formulën. Ka thënë, nëse ju më doni mua, atë përcjellni pejgamberin Allahut. Pra nëse neve dëshirojmë të tregojmë dashurinë ndaj Allahut xhaleshanu, afërsimi Allahun xhaleshanu, mirçenie, lumturi, kënaqësi në këtë botë dhe shpëtim në botën tjetër, ne duhet të jemi ata të cilët e përcjellin pejgamberin alayhis salam. Përcjellja e pejgamberit alayhis salatu wassalam bëhet duke respektuar traditën e tij, mesazhet e tij dhe duke qenë në dobi të shoqërisë dhe njerëzimit, duke treguar atë humanizmin, dashurinë për njerëzorin, zemërgjërsinë. Në këtë mënyrë ne do të tregojmë se jemi pjesë e umetit të pejgamberit alayhis salatu wassalam, dhe në këtë mënyrë do të arrijmë edhe kënaqësinë e Allahut xhaleshanu, por edhe ndërmjetësimin e pejgamberit alayhis salatu wassalam, për të cilin edhe lutemi që ai të jetë ndërmjetësuesi jon, dhe unë lutem Allahun xhaleshanu që të na bëjë përcjellës të sunetit dhe traditës së tij, dhe të na bëjë nga ata të cilët do ta duam pejgamberin alayhis salatu wassalam, duke realizuar misionin e tij në tokë, duke qenë njerëz të cilët do të haprojmë në traditën e tij, duke qenë ata të cilët do të mundohemi me mishë e mishmirë të realizojmë fjalët e ti, mesajin e ti, dhe të aduam njerëzve atë të cilën jadojmë vetë vetës. Nga se besimtari i mirë është ai cili jadon vëllaut të vetë atë që jadon edhe vetë vetës. I ambulon vëllaut të vetë një të metë të cilën do të kërkoj që Allahu xhaleshanu këtij t'i ambulojë disa të meta edhe më të mëdha në ditën e gjykimit. Unë lutem Allahun xhaleshanu që të na bëjë njerëz të cilët do ta përcjellim traditën dhe mesazhin profetit. Sensiz dünya bizlere dar, selam sana.